thuaj si çdo lëvizje në oborrin e shtëpisë detyrohet ta bëjë me mask. Madje për shkak të kundërmimit nga proska që rrjedh pranë, Nakia Raifi Pasjaça nuk i konsumon as pemët të cilat i kultivon në shtëpinë e saj në Kalabri. Me që në prosk derdhen fekalet e lagjeve më lart, ajo dhe banorët për rreth druajnë nga ndonjë epidemi. I vjen era shumë, dritarët suni qelim, miskoja ka, pacova ka, gjarpnoj ka, dardat për veti këto suni shvrizomin a këto pem, hiç kur qysh mi hangër, pe ernave, si dhe mas dite, pe erë sun rrin, dush me dal jashtë, me dal që dërkun me shku. Kanali në të njëjtën gjendje rrjedh për disa kilometra duke kaluar edhe pran biznesit të Besim Muçiqit. Ky thot se paguan puntur privat për ta pastruar kohë pas kohë. Por pavarësisht kësaj, kundërmimin nuk mund ta heq. Kemi shumë pengesa ndaj kësaj ere. Mazi po na kushton edhe neve si lloj biznesi po na kushton për shkak se po ikin musafirët, është pak ere shumë e rëndë. E po duhet më mundu na diçka me mbulu. Nga komuna e Prishtinës thonë se janë duke punuar që ta zgjidhin këtë problem. Proskën planifikojnë ta rregullojnë bashkë me rrugën A. Pjesën e dytë jemi duke e tenderu për finalizimin e të nësishëm projektit rrugës A dhe po besoj deri në vitin tjetër, e vitin 2023 me tenderu edhe këtë pjesë që me i bo zgjidhje pjesës Kalabris dhe me largu kundërmimin e erës që është një kundërmim i të mërshëm për banorët e Kalabris. Si pas projektit për këtë pjesë, kanalizimi fekal do të ndahet nga ai atmosferik, po ashtu pritet të vendosen në një kolektor të mbyllur që kalon në rrugën A.